nëse shojmë, ka pas shumë tifos në këtë ndeshje. Jo vetëm në këtë ndeshje, po Llopi para një javë i dënu për shkak të numrit të tifozëve. Unë tash nuk po di, duke ditur situatën, duke ditur masat që janë ardhur 5% nëse nuk gaboj. Për herë të parë m'ka rënë po inspektoriati ka hi në tribin, e kum po, domethënë, inspektoriatin nuk ka zhvillu, nuk ka fillu pjesa e dytë për shkak të numrit të madh tifozëve. Ka pas shumë ankesa te kë takim, kemi po tifoz me bilet, që është shit bileta, nuk ka mujt me hy fare në stadion. Pjesa tjetër, ajo është letë... Unë nuk e di që është mujt me ditë sa so publikin zën stadionin balkon kur s'ka ulëse. Jo, jo, pa morë parasysh. Ti sot me ditë me përqindje. Jo, po sot dush. Stadion Prishtine se denë se sa ulëse janë, e dhe me përqindje. Kur s'ka ulëse, ku ka bagera, ku ka putëshera të regullu stadioni, tu e dinë sa përqindje në atë. Kjo, ta garantoj, pa ulëse ishë, ma shumë se 2000 vetë nuk mundet minzonë. E a ditë të thuj se ke e stërmbushën, kjo është lëshim në organizim, loja 2-3 erë ndërprej, futbolistat asë një erë nuk mujten me kopa tempën e lojës, kishë, ka zohë dikun 3 orë kjo takim. 3 orë, qështu. Në më thonë, një ndeshje e futboli, ka zohë dikun 3 orë që nështa kishë, si për me shku në vazhdime, me lutë penaltie, këtë të gjona me shku edhe me përfundu takimi. Në vazhdime, granit është lunë, jenë nën stëpë të tu kam pushu futbolizat, nuk e di ka po e vazhdëna, s'po vazhdëna, po lutë, apo s'po lutë. Pjesa a dy, do më thonë, me paus, që është 15 minuta, edhe 25 minuta me vonesë ka fillu pjesa a dy, dikon që është, unë nuk e di që është rëzik shumë i madhë, vjen lëndimi i futbolizve. Për t'ju tregu t'i fazve që nuk është ndeshja me shikues në numër të madhë. Do t'lejon 100 shikues ose 200 shikues. Ta thëmë veç një gjo, prej se ka fillu pandemija, në vetëm një stadion njën respektu mosat anti-Covid. Vetëm stadionin e Prishtinës. Në asë një stadion tjetër nuk njën respektu. Në stadion Prishtinës, so kam qenë unë e drejtar atu, i kanë qitë futbolistat në tribun me ullë. Kemi shku, kemi lujtë pikrish në Suarek, gjithë jemi ullë, ofër një një tjetërin. Jovën tjetër. Jovën tjetër lëshmi në Prishtin, krejt ekipa në tribun. Dhe me thonë, tifoz gjithmonë, se është stadion që i mundet me i leju 5%, 10% përshkak se është hapsina shumë e madhe dhe mujnë me shfrytzu edhe me ullë. Stadiume tjera, po thëmë, 90% ka mungu respektimi i mosave anti-Covid. Po shumë problem, granit mu edhe mu respektu, sepse s'ki stadionet i. Êshtë problem, për shumë, që është me qitë tjerë stadion e litartë më ullë tribina, kur nëse e thirë mundzeja, du të më shkurë rëthëra stadionit, i pëmë 5 minuta atë i të vjenë me i mundzej. Prishtinë o t'i qka tjetër. Këtu nuk është shumë fështia. Kërë mëse basë në Prishtinë, bro, pëse me qitë në Prishtinë, tribunë, pajtona, më suarik me najtë një minjol, futbolista. Tu është shumë problem më zbatuaja. Po nëse është 10%, për shumë shumë stadionën Superligë shohone, jënë të rëthekume tash për momentin me tel, edhe ti jashtë të eri, nuk mundi më shkoni... Njëjtë është. Nuk mundi më shkoni shpesa, e njërë mërë me honë, kjo është toka jam, të pi toka stanë së në mjekë, ofër stadionit. Edhe kjo është shumë problem. Po pa marësisht të asojnë ato koku shmirët me ato, unë për du me thonë, do të me posë kujdes në deklarata në këtë rast, edhe une, edhe ta ire, kush do qoftë. E, sidomos publika, më shkunë në grupë, në këtë mjërë, më ofendue,